Personi që shihni në foto është 34 vjeçari Elis Salaj, i cili akuzohet se vrau Pollumb Ismailin gjatë një shkëmbimi zjarri në një lokal në Athin mbrëmjen e 21 shkurtit të vitit 2021. Prej këtij viti Salaj vazhdon të jetë në kërkim nga autoritetet, ndërkohë mediat greke kanë publikuar video të tij teksa shkruajnë se ai shëtit i lirë në shtetin grek. Në video duket Salaj teksa pozon në rrjetet sociale krah një grupi personash. Lidhur me videon, ende nuk ka një reagim nga autoritetet greke.